faci. Mu, mu bë qefi shumë që erdhe sot. Vet. Faleminderit. Edhe i ke kënaqë edhe këta. Po ma shumë më bë qefi që në i vasohen fort, nuk për mëjmi për cilë të këtë sandë. Në ditë që në ta që për mes këti emisioni e ki zgjidhe që është injetësore. Po, shumë është e vërtej. Kam... Një, një hem mirë kër e dim që për mes që to shka bojmë na njerëz vjen ndrejshë tjeta. Po, shumë është e fakt të kom thirë, janë data të kaj kom thirë kuliminishme. Kom pas me vëdë, se kemë në zakan, me hëtësëvarë, me vlasni lake, me kujshie, me dashamirë. Katër herë, të pastër herë kër kom thirë, kom hum shpetin të esi, mërmanë zësysh. Je kom atë natë, je kom më saferi jashtë, dikun je kom që nuk ke posë shansë me orë. E, ndash besë të ndash mëho, shumë më kam e zhikë që s'ke mujtë me orë, po kërë e kom ditë që nuk, nuk mund thitë, a petë këmë thonë se këmë pas kom të e. Se u kom qaj qëllim, me rëndësi e këni posë qëllimin, unë më ratu, familje tamë, për ma nej, ju se ajo, ato, e këni bo kështu të letësisht me dëshirë. Mo, edhe që si e orë, ty s'ka me zhega, mu po, se ku më po s'qef. Nga një se vinë. Po qefi, o maj, ma, kur dush, ma sa nej, kur dush, me rri, kanë dush. Dhe ti 20 vejt me rri, edhe mu në ndrek, edhe në qaj. 20 vejt, po vishta, po edhe 20 kanë dush te. Edhe e edhe pisha dhe me marrë me vete. E pisha në një krasit. Pishat në kësirë. Si shka i kom në përsaksia. Yeah. Të rritë njëra, falim njërës. Më rëndësi është që... Bukë i krypë e zamër, edhe qaj i deri. Shumë qaj e sënë me pipë. Edhe proteinë për vete. Soka. Gjithë shka është një fjallë e mire e gujës. Qa është? Qa e kryesë e vete? Falemderit. Se ju tash me akësi shpinën një sani që e merë di kështë lajtë, no? Jo veç me juve, po me krejtë, që është një pilës i madhë, është jo me krejtë, adin, unë e jo mirë, ajna është një diko është normalë të më këthe shpinën, po a petë falë në drejtë, po dhe pja ty në, se edhe kritika është e mirë. Soj lumë të. Ma shumë ti, ata e të më kritikojnë, i përshëndes. A dhe thamë, që të erë me kom, e vuja jëmë për juve. Nuk të kritikan kërkush, shtu në sy. E, jo, ma sysh. Kur, po, e kanë cu tash në rjetë e sociale, po, a të shkruj që atë qeli më abet. Qashtë. Po. E li thejke baba, gjithë dikush kërë më shojke me bu, dhe më janis me bu më abet me të e bënë shokin më të mirë. Në tja të thëmë, po. Në tja të thëmë. Folin që jam rëndë si është me kom të aman. Ta në kemë qëpë që është mirë. Qashtë është. Pëndej shumë, gjithë e të thëmë, si prezentova telefonën. Allah.